Erland, unë realisht e, unë e kam vlerësu gjithmonë, ta kam thënë dhe herë tjetër ku ke qenë këtu. E kam vlerësu koherencën tënde dhe, si thua dhe atë shpirtin luftarak, sepse në pozicionin ku ti dhe kolegët tu jeni, realisht ka qenë dhe është e vështirë të jesh konsistent. Dhe ne po e provojmë dhe këtë orë, dhe po e shohim, se si një nga një dhe kjo lloj hemorragjie nga grupimi i Lulzimbashës nuk është e sotme, nuk është e kësaj jave, nuk është e këtij muaji, nuk është e këtij viti, është e hershme, është që mbas atit 8 janarit të famshëm kur balanca filloi të pas 6 marsit kryesisht. Po, pas 6 marsit. Vetëm është vetëm ajo që s'ka lidhje me Lulzimbashën, ka lidhje fakt me një dhe e di pse ka ndodhur kjo. Kris thella pse ka ndodhur. Nderuar koleg, se ju e dini, thjesht po ja themi dhe shikues. Ja themi shikuesit. Patjetër, ja themi shikuesit. Kjo ka ndodhur sepse Rolandi dhe disa kolegë tjerë realisht e kanë dashur dhe e duan, prandaj dhe vazhdon ta bëj betejën e vulës dhe tani që letrat janë mbyllur dhe që kanë ngelur vetëm një kanal i cili është krejt teorik për mendimin tim se gjykata e lartë është shprehur një herë dhe ti do shkosh prapë ke gjykata e lartë. Dhe realisht sigurisht se merr fare kushtet. Realisht Beko e ka dashur vulën e partisë sepse ka dashur që atë projekt politik ta avancoj, ta konsolidoj, ti jap formë patjetër. Problemi Beko është se i zoti shtëpisë tuaj nuk e ka dashur. Pse e them unë këtë? Ti do të bashkëtosh patjetër. Doja një dy provave, jo. Të lutem. Jo, dakord. Provat mund t'i japësh, po besoj se edhe ne. Jo, doja nga ju një dy prova për këtë që thatë. Do mundohem t'i jap një provë që është në sytë të gjithëve. Po. Në këtë studio dhe në panele të tjera si ky, ku ju keni vajtur, e para një herë prova parë është që ju të gjithë që ishit vartësit, po themi, të Lulzimbashës, pa dashur ta përdor fjalën në sensin e keq, po keni qenë bashkëpunëtorët e tij, por një hap më të ulët se ai në nivel, sepse ai ishte i pari. Ju të gjithë ishit non-stop në fundjavë, në mesjavë, në mëngjes, në dark, në emisionet e paradites, kurdo që mund të hapje televizorin, ju gjeje të gjithëve juve. Dhe unë nuk po bëj listë, por ti absolutisht ishe ndër të parët dhe më aktivët. Po se ishe mbetë e më të vështirë për Tiranën. Po. Kërkohej me qiri Lulzimbasha. Ku është? Ku është? Dhe ju ndodheshit, ti e kujton shumë mirë se e ke vuajtur këtë lloj pyetje therse, diku edhe me ironi, diku edhe me sinqeritet, po gjithë ne nuk shihnim kryetarin e partisë që konkuronte Sali Berisha. Ndërkohë, çfarë bënte Sali Berisha? Sali Berisha po shkon 80 vjeç këtë vit. Në shtëpi, në parlament, në katë 8, në katë parë, në makinë duke udhëtuar, në Facebook, në të gjithë rrjetet sociale, kudo, çdo lloj podiumi, sa po shihte një kamera, një celular, një mikrofon, Sali Berisha fillon të flasë. Do me thënë, nuk lë, është njëri që nuk kalën as për vitri, nuk kalën fjalimet as për festa, as për fundjavë, as për djelë, as... Gjithë Tirana shkon plash, Sali Berisha, natyrisht që nuk del do nga shpia, po, që a i vazhdon çdo dit të javës të prodhoj nga një fjalim dhe e ka këthyat foltorën e vetë, tash i tjetër punë se kushe, sa rentabël është dhe kushe digjot. Por rezilienca e ti... Problemi është që... Jo për të ai mirë përdori, ai mirë përdori në interesin e vet të mos pasurit e vulës, ju keq përdoret të pasurit e vulës. Ju mos e përdoret fare. Ju keq përdoret, po them se përdoret pra. Ky është problemi. Tani nuk mund dal Lulzimbasha të mbledh 20 të rinj e treja në një kafe që dukesh komplet me regji, me ato kamerat, me gjithë me dronat, me gjithë dhe duket që ishte organizuar pyetjet, përgjigjet, domethënë një gjë false, një gjë e ftohtë, një gjë pas një lloj pulsi. Dhe ai këtë ose më saktas gjë e re. Ai po patjetër, dhe ai këtë lloj kërkese, unë jam i bindur, ju nuk e pranoni dhe kjo është krejtë e arsyeshme dhe logjikshme. Nga ju, duke filluar nga ju, e deri tek ne që jemi gazetar apo dhe opinioni publik, kush këtë ka atakuar rrugë, besoj unë e ka dëgjuar Lulzimbasha këtë gjë. Dhe unë nuk dua t'ju them tani që gjykata nuk e dha vulën sepse Lulzimbasha nuk doli në televizor. Por ama duhet dim një gjë, që Donald Trump sot ka 90 akuza në Amerikë, dikush në New York e dënoi, po dikush tjetër në Florida u tërhoq vetëm nga fakti që ai është për ditë në mitingje. Po. Dhe gjykatësit atje dhe prokurorët atje janë në një stres të jashtëzakonshëm nga fakti që ky njeri ka 80 milion vota nga mbrapa, është i kudo 75. i kudo gjendur dhe bën një fushat të një stili agresiv, i sulmon për ditë etj. Sa pra, del, sa del nga salla e gjyqit? Tani Lulzimbasha ishte totalisht e kundërta anemike e kësaj gjëje. Okej. Tani si mund të fitosh ti kur ti nuk do të fitosh?